Do thoi këtë gjë, në rrasë një sport, ka mollë, edhe të gjithë mollët jetë kalbëra, ti mund të thuës që kjo sport është e kalbër. Në rrasë do thëtë mendonë që vetëm një mollë, vetëm një falë, nuk e ndërhyra juve, as ju mos ndërhyne, në rrasë do thëtë juve quni ofes që nga mesia që nga ofes, nuk e dija këtë gjë, unë e di për lëvdat, edhe ju mund të thoni të kalbër, atëherë do thëtë unë nuk e quaj akademin një sport kalbër, nuk e quaj vetën të kalbër, nuk e quaj kolegët e mi të kalbër, nuk e quaj asë edhe juve të kalbër, po juve në rrasë e keni këtë mendim që vetëm ju jeni molla e freskët e mirë që keni jetuar me disuere mollëve të këqia nga smuse, skateruse, atëherë do thëtë mua më duke si me cudispe. Hajde, merën i hidhëni të gjithë to mollë të këqia që janë atje, hidhëni në kosë edhe përvisni mëngët edhe në ndihmonim atë njohërit e juaj. Profesor, më falë, a ka mollë të kalbër? Në rrasë e kjo thëtë, akademia është e kalbër, në rrasë e akademia thëtë është e kalbër. Unë nuk duha të mbroj. Po si o thëtë? Zoti Qafogu. Po, zoti Qafogu. Po, profesor. A ka kalbësira kjo? Zoti Qafogu. Po, me gjithë të reformuar. A mundet do të reformuar? Ja, të lutëm, zoti Dhima, të lutëm. Po, profesor Fuga, po? Të mirë. Atëve mund t'je mund i kalë, për jo atëve, unë nuk e kam vëndën atëve. Ja, të lutëm, zoti Dhima. Kjo metafora me elementet të tregut fshatar me mollë dhe me mollë të kalëvura, nuk është ajo që shprej me ndikin tim. Mesia, Biblia nuk e pëlqen, tregu satar nuk e pëlqen, nuk e di që e pëlqen juve. Unë, në të gjitha rastet, kam thënë që brënda asambles të akademisë të shkencave ka potenciale, intelektuale dhe kontribus të rëndësishëm. Në qoftë se Zoti Baqe, do të gjejë një rast, që unë nuk kam thënë këtë me kujdes, sepse ky është mendimi imi sinqert, por edhe kam parashikuar keq interpretime, dhe ajo që unë duhet të them është se funksionimi akademisë është i gabuar. Strategjitë e saja janë të vjetruar dhe kanë keq përdoruar edhe potencialet intelektualet të akademisë. Kurse përpjekja për të më quar mua drejtë injorim dhe në vlefsimeve të kolegëve të mi, kur nuk ecën me mua, sepse unë ata i respektoj, por qëndroj të ka jo, që strategjit që ka bërë kryesia kanë quar në atë pik, ku akademia sot ka arritur që suspendon de facto kryesia, suspendon de facto asamblen, kryon një komision në kushte in extremis, në basi bënë zgjedhje të cilat nuk solën asgjë, dhe kjo nuk quhet kalbje institucionale? Se nuk kandiduat ju, bëjo ndaloj në njerit kandidone. Dhe embarova, dhe quhet edhe abuzim me potencialin intelektual, edhe timin, dhe të zotit Baqe, edhe të kolegëve, gjithë kolegëve tjerë, për cilin gjerë rastin, që ju them se kam vlerësimin më të madhë për ta dhe për kontributin që kam dhënë në shkencë. Pra ndaj thash që ajo shporta e mollëve, po nuk duat flasë me terminologi këtu, që në një bashkësi të definosh bashkësin dhe definosh shumën e elementëve të bashkësis, në matematikë janë dy gjërat ndryshme, po hynë në një logik tjetër që zdua të absorbojë. Okej, që ju them sinqerisht, kam pa atë platformë dhe në përgjësi, ndaj me ju shqetsimet që ju keni pasur, vërtet, dhe që unë i kam dëgjuar gjatë prezentimit tuaj në të këshillin ekzekutiv, por që kisha një bindje që ju do të vazhdonit luftën tuaj në qovë se do të quajmë. Po e vazhdoj, po e vazhdoj. Jo, në dëgjon e vrejtje, të lutën, se do të në e tërpres, Rënandi. Por, sepse unë jam një parimi shumë të fort, që lufta për të drejtën e kërkimit shkencor duhet zhvillu në ambjentet e kërkimit shkencor dhe jo në media. Në media, ju keni bërë mirë, keni të drejtën e medjes. Edhe në akademi, po ju vazhdoni përsëri ta konsideroni akademin si një kështjel
e izoluar shqiptarët shqiptare, që për jashtoni të tërë forcat intelektuale dhe shkencore, si shtha profesor Milua, dhe ju duket dhe media, ju duket dhe media si gogol. Ja, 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 nuk me duket dhe gjithë botën, po më letë flasë, ju duket media si gogol, me media si zdo me të janë dhe me folë. Sepse, jo, jo, më dëgjo mua, më dëgjo mua, Salvador. Jo, së dëgjoj, të dëgjo shtim më njëherë. Më dëgjo mua, më dëgjo mua. Pastaj, pastaj dëgjoj mua. Për ashtë sepse edhe revistat që Akademia boton, dhe unë kam prej vitesh që e shtroj këtë problem, unë nuk e di kush përndahen, sa kushtojnë, si bëhet certifikimi shkencor i tyre, pse s'ke pyet më fuga? Fuga pse s'ke pyet më për këtë? Po ja më se mban të fshehura. Un jam etur me radhë. Un jam antar i asambles bashkë me ty. Ti duhet të kesh një forcë e madhe demokratizuese. Media është opinioni publik dhe Akademia e Shkencave s'është as jotja, as imja, as po nuk është keq përdorimi i jotit. Jemi një grup që vëmë interesat jote personale kolektive. Ndaj gjë që nuk të shkon për shtat. Akademia do të dali hajde në asamble. Hajde në asamble të diskutosh. Në universitete dhe në të gjitha. Më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq jo kundër përgjigje që m'bën se unë nisa shumë butë. Unë të them me plot arsytimin e shëndetshëm që duhet të fillojë në strukturën e seksionit tënd. Ti më unifikon punën e seksionit tënd të që ti e shef të dobët me seksionin e shkencave natyrore teknike. E ke gabim. Ska folur për seksionet akoma. E ke gabim i dashur. Kur të vi momenti, kur të vi momenti. Ke pa aftësi për të bërë një, ke pa aftësi për të bërë një vlerësim të kërkimit shkencor të reguzve, që është një procedurë krejtë veçantë, që ti se njef. Un ka, po sigurisht, sepse në bilancë që na jep... Dhe ti duhet bishëdosh me ne. Un jam i hapur me to. Në projektet, në projektet që na ke paraqitur, nuk ka asnjë parametër që të mas vlerën financiare, impaktin në GDP, edhe kriteret dhe nuk ka në GDP.